Përshëndetje nxënës të dashur. Sot nga gjuha amtare do të mësojmë njësinë mësimore grindja zebrave të vogla faqe 116 bashkë me mësuesën Azlie Cakolli. Shohim tani para jush e keni një fotografi ku shihen disa zebra. Dhe pasi që orën e fundit e keni mësuar grindja zebrave të vogla, tani përmes pyetjeve do të tregojmë se kush janë zebrat. E shini se zebrat janë disa kafsh, një familje kafshësh, të cilat her pas here grinden me zvete. Po shohim pse grinden me zvete. Si e quante zebra bar dhe zi motrën e saj? E dini përgjigjen? Pra zebra bar dhe zi motrën e saj e quante zi e bar. Po si e quante zebra zi e bar motrën e saj? Zebra motrën e saj zi e bar e quante bar e zi. Pse qeshi nëna? Kur dëgjoj grindjen e zebrave. Sepse zebrat e vogla nuk e kuptonin fjallën bardhe zi dhe zi e bardhe, që ishin të njejta. Për këtë arsye, ajo qeshi. Shpresoj që në familjet e juaja mos ketë grindje të tilla. Tani, hapini librat, Gju Shqipe, 2B, faqe 116. Do t'i përgjigjemi disa kërkesave të cilat i kemi parashtruar. Nëna zebër, kishte një zebër të vogël, dy zebra binjake, apo tri zebra të vogla? Pra, nëna zebër, kishte dy zebra binjake. Përse grindeshin zebrat binjake? Për lodrat, për vijat, për ushqimin. Zebrat binjake grindeshin për vijat. Kërkesa tjetër është kjo, zgjidh një nga fjalitë më poshtme dhe shpjego si e kupton atë. Unë qenë kam bardhe zi, dërsa ti qenë ke zi e bardhe. Zebra nën vuri buzën në gaz dhe u shpjegoi bijave të saj se po grindeshin për higjë. Nëna jon ka plotësisht të drejtë. Bardhe zi dhe zi e bardhe është krejt një lloj. Zebrat u përçafuan dhe nuk u grindën më as për vijat e tyre e as për ndonjë gjë tjetër. Juve ju mbetet që njërën prej tyre të shpjegoni, dërsa unë kam zgjedhur fjalin e 4. Zebrat u përçafuan dhe nuk u grindën më, as për vijat e tyre e as për ndonjë gjë tjetër. Mendimin tim e kam shpjeguar në këtë mënyrë. Unë zgjodha këtë fjali, sepse ne në asnjë mënyrë nuk duhet të grindemi njëri me tjetrin, por mos pajtimet tona t'i zgjidhim duke i argumentuar mendimet tona. Besoj që ju pëlqeu dhe ju do t'a bëni zgjidhjen e duhur që ta shpjegoni njërën prej tyre. Kërkesa tjetër është, trego. Të ka ndodhur të grindesh për gjëra të kota me vllaun apo motrën tënde. Në këtë rast, ka fëmijë të cilët nuk kanë motër e vlla. Atëherë mund ta ktheni në shok, shoqe apo ndonjërin prej familjarëve të juaj. Nëse po, si e keni zgjidhur grindjen tuaj? Duhet ta shkruani. Dhe kërkesa tjetër është, gjej një fjalë të urtë ose një shprehje për familjen
dhe shkruaje atë në kutizën e më poshtme. Ku duhet ta gjejmë? Duhet hulumtojmë në internet që të bëhemi hulumtues. Duhet i ndëgjojmë fjalët e gjyshërve tanë dhe ta gjejmë një fjalë të cilën me të vërtet neve na pëlqen dhe na mbetet në kujtesë gjithherë. Atë fjalë apo atë fjali shkruane në këtë katrorin e zbrazët. Unë kam zgjedh një fjalë, një shpreje për familjen. Familja as nuk blihet, as nuk shitet. Duaje, respektoje dhe ndihmoje atë. Faleminderit nxënës të dashur. Besoj se nuk do ta keni vështirë edhe ju të hulumtoni dhe të gjeni fjalët më të mira për familjen. Miru pafshim në orën e ardhshme.